prekt, si mas neneve që ka qdo ojeqe. Mirë po, ky mund të themi lirisht se është etiketim, se ne nuk jemi organizat shiite, numër një, këto duhet ta dimi, ne jemi ojeqe kosovare, edhe kemi të gjitha pikat e nenit me çka duhet punojmë, ne kemi dhënë shumë kontribute të mëdha për popull. Nuk jemi organizat shiite, pse e thoni këto? Nuk themi, sepse unë vetë nuk e ndi vetën ashtu, unë jam vetëm një muslimane, edhe unë nuk jam kur gjë jashtë fesë, unë jam muslimane e lindur, hanefie kam kry shkollën, po studioj momentalisht shizmin si doktrin, do shta njësër dhe vehabizmin e studioj.